Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Mungesa e projekteve, propozimeve, alternativa në tryez nuk përbën sukses për takimin e sotëm, përkundërisht se në ndështimin e këtyre bisedimeve. Sot takohen në Bruksel, kryeministri i Kosovës Albin Kurti, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, në agjendë është përpjekja për të shtyrë përpara lezimin e marrëveshjes së Brukselit dhe të aneksit të tij në orë në fillim pranverës së shkuar. Lajçak është shfaqur optimist për këtë takim, ndërkohë janë për dy deklarata se ky takim do të jetë i suksesshëm. Suksesi dhe dështimi në fakt janë nocione relative, madje edhe në perceptim. Në këtë kuptim ka hapësirë spekulimi për të. Për shembull, mund thuhet në përfundim se ishte sukses fakti që palët takohen e bisedojnë. Iluzioni i suksesit ditët e nesërme në Bruksel mund të shërbejë për të shprehur kënaqësinë evropiane se po bisedohet, nuk ka luftë, nuk ka konflikt. Suksesi evropian në rajonin tonë ma të kësisoj me atë nëse zgjatet apo jo statu quoja në rajonin tonë. Pra, varet nga jo se çfarë lëvizje separatiste, për shembull mund bëj presidenti Republikës Srpska, ndërkohë që Beogradi me mbështetjen e ndonjë evropiani dhe amerikani kërkon të krijojë një republik të dytë të fillojnë Kosovë. Varet nga raportet, marrëdhëniet etnike në Malin e Zi gjithashtu, e mbi të gjitha varet nga raportet e Serbisë me Rusinë. Në këto rrethana, çfarë sjell 14 shtatori, thuajse asgjë.